It's your birthday. Moderatori e mban gjithmonë larg kamerave, por shikoni se sa është rritur vajza e tij. Moderatori Eno Popi dhe partnerja e tij, Athena Pali, u bën 2 vjet më parë prindër të një vajze të cilën vendosën ta quajnë Liv. Liv mbushi 2 vjeç dhe ndërsa Eno vet është mjaft i rezervuar me jetën private dhe preferon ta mbajë atë sa më larg vëmendjes mediatike. Athena nga ana e saj publikoi disa foto të voglushes që është rritur dhe është bërë një zonjush kaq e bukur dhe çapkëne. Gëzuar ditëlindjen bebushes time që po rritet kaq shpejt. 2 vite më parë më bëre njeriun më të lumtur dhe tani unë jetoj vetëm për buzëqeshjen tënde. Ka shkruar ajo në krah të fotove ku Liv duket të jetë rritur me të vërtet shumë. Edhe 100 të tjera voglushes.